Faleminderit që mishte dashur. Faleminderit që e more kohën ta dëgjosh këtë video. Mos harro që të abonosh në faqen e Edukim nga Arta që të mos humbastësh as edhe një video. Ti pëlqej, bëj like dhe hajde dhe me komente dhe sugjerime nëse ke ndonjë rreth kësaj teme. Nëse ke ndonjë pyetje private, ndonjë temë, sugjerim, mundesh edhe të më drejtosh tek faqja Edukim nga Arta, Edukim vizë poshtë nga vizë poshtë Arta. Më është bërë një pyetje se a është më e preferueshme që ta dërgoj fëmijën tim në parashkollor në moshën 4 vjeçare apo në moshën 5 vjeçare. Prindërit dashur, këtu luajnë rol shumë faktor. A je ti i gatshëm si prindër që ta lejosh fëmijën tënë që të vazhdoj dhe të ndjek rrugën e jetës, që të zhvillohet në rrugën e jetës, sepse sigurisht që etapa e parë e shkollimit është parashkollori. Sipas sistemit shkollor të Zvicrës, nga mosha 4 vjeçare, fëmija si vjen thirrja në shtëpi që të bëjë regjistrimin në parashkollor. Fëmija, a është i gatshëm që ta ndjek parashkollorin? Atëherë duhet ta marrësh ti përgjegjësinë ti prindër dhe ta çikosh këtë pjesë. A është i zhvilluar mjaftueshëm në anën kognitive? A është i zhvilluar mjaftueshëm në anën emocionale dhe a është i zhvilluar mjaftueshëm në anën motorike? Nëse jo, atëherë merr përgjegjësinë që të jetë i gatshëm që të ndjek shkollimin e tij. Ndërsa ti, nëse nuk je akoma i gatshëm që ta pranosh këtë pjesë që fëmija yt ta kaloj derën e shtëpisë dhe të vazhdoj shkollimin e tij dhe të filloj parashkollorin, merr kohë për veti, merr kohë për emocionet e tua dhe thuaj vetes tënde që është gjithçka normale që fëmija im të vazhdoj shkollimin e tij dhe unë duhet ta pranoj që duhet të ndahem nga fëmija im sepse është për të mirën e tij dhe përpunoj këto emocione. Është edhe mundësia tjetër në Zvicër që mundesh ta bësh kërkesën në komunë që fëmija ju të shkojë një vit më vonë në parashkollor në vend të 4 vjetëve që të shkojt me 5 vjet. Kjo është e mundur, por ti ai në fund i fundit që vendos ti prindër për fëmijën tënd. Faleminderit që more kohën dhe neve shihemi në videon e radhës. Nga Unarta Midi, miru pafshim.